Radio Një ju prezenton ciklin e temave Mosu Trishto. Shkryuaj e një historin të uaj vetë. Një dit isha ullur në gjamin e madhe të mekës. Bënë të nëzhehtë dhe po afronë të namazi i drekës. Kur vërejta një plak që shpërndante ujë zemzeni. A i mbushte ca gota, u njerëzve dhe pastaj kthej për ta përsëritur procesin. A i e vazhdoj këtë përca ko gjersa filloj të kullon nga djersa. U mahnita me forcen e këti njeriu dhe të tashurin e ti për të bërë mirë. A i i dhuron të një buzqeshje dhe një gotë uj, kujt do që të mund të. Kjo më bëri të vrësoj se nëse Allahu e u thëzon dika për të bërë mirë, a i do të bëj këtë mirësi me buzqeshje edhe pse kjo mund të kërkoj mund të madhë. Ata u aduën të mirën në robërve të Allahut dhe nuk dëshirojnë keq për ta. Për të ushqyër miqt, hatimi flin të i uritur. Ebu Ubejde rin të rojë natën për të shlodhur ushtrinë e muslimanëve. Kalifi i dytë u meri, este rukicave natën kur njerëzit flinin për të siguruar mbi mirëqenjën e dhe gjithëve. Dhe në vitin e urisë madhe, a i rin të pangrënë për të ushqyër të tjerët. Një tjetër shok i pejgamberit Muhammed e Butalha e përdori trupin si mburoj për të mbrojtur të dërguarin e Allahut nga shigjetat gjatë beteje së so uhudit. Iben Mubaraku shpërndan të ushqim kur vetë ishte agjerueshem. Ata janë që për hirtë të ti u japin ushqim të varfrve, jetimëve dhe të zënëve robër dëgjojni me vëmëndje fjalët e Allahut. Këndojeni kuranin dhe dëgjojë kur recitohet, se do të gjeni kënaqësi, pache e qëtësi. I dërguar i Allahut e pëlqen të shumë dëgjimin e recitimit të kuranit. Duhet të ndani disa minutat gjdo dit për të letëzuar kuran, nga radioja, magnetofoni e tjerë. Zhurmat që të gjoni në përrug, në punë, apo në zyrë, ju sielin pa dyshim bezdi. Nda i veqoni pa ko dhe jepi një vete se rehati duke e ledzuar librin e zotit tuaj. Ata që besuan dhe zemrat e të cilve gjenë qëtësi në përkujtimin e Allahut, pa dyshim me përkujtimin e Allahut qëtësohen zemrat. Një hadith i sakt të regon. I dërguar i Allahut, e urdhëroj i bën me sudin të ledzon nga surja e nisa. A i ledzoj gjersa profetit filuan të i rokulliteshin lotët në përfaqe dhe i tha, ka mjafton. Thuaj, edhe si kur të bashkoheshin njerëzit dhe gjinët për të siel një kurant të tjil, ata nuk do të mund të bënin si ky sa do që të ndihmonin njëri tjetrin. Kurani ka një efekt të veçant dhe prekës mbi shpirtrat e njerëzve. Si kur ne të zbritnim këtë kuran mbi ndonjë kodër, do të shihi atë të, të strukur e qarë për frikës nga Allahu. Rutina e jetës e përdiqme shpje shpesh në rrugën e plogështis, në të cilën njeriu nuk shqetsohet për asgjë përvecë e ngranjes dhe fjetjes, duke e zbritur vetën në nivelin e kafshës. Por kur i kthehemi fjalëve të Zotit, ndjejmë rehati dhe paqe. Tani duke qenë se recitimi i fjalëve të Allahut ju sjell si paqe, duhet ju paralajmëroj ndaj dëgjimit të atyre që pretendojnë se muzika ka të njëjtin efekt qetësues dhe paqësor. Muzika është një zëvendësues i pavlerë dhe i ndaluar. Ne kemi me vete diçka më të mirë, atë me të cilën u dërgua pejgamberi i Allahut. A ti s'munti më vishet e pa vërteta nga as një anë, është zbritur prej të urtit, të lavdishmit. Prej syve të tyre rjedhin lot, sepse e kanë kuptuar të vërtetën. Sa për muzikën, ajo është një zëvendësue si pavlerë në të cilin gjenë pace vetë të mendjelektit. Por ka nga njerëzit që blejnë të regime boshë e me qëllim që t'i largoj njerëzit nga rruga e Allahut, pa pasur kur far fakti. Të gjithë janë në kërkim të lumëturis. Sundimtarët, shkrimtarët, poetët, të pasur e të varfër, janë të gjithë me radhë në kërkim të lumëturis. Por pak u dhëzohen në rrugën e drejt që shpije në lumëturin e vërtet. Duke ledzuar një liber, nëzora tre regula elementare të lumëturis. Kushdo që nuk bën kënajsi e Allahut shqetsimin e ti kërësor në jet, do të përfundoj me dështim. Duke cituar nga Kurani, ndërsa ata që i konsideruan të reme argumentët tona, ne do t'i shpijem në humbje në mënyra që ata si kuptojnë. Për të arritur lumë të ri, njerëzit përpichen të ndjekin shumë rrug të ndrëlikuara e me dreva sa pak e din se një rrug më e lehtë është gati për ta në fenë e islamit. Një rrug që u sjellë atyre më të mirë në kësa jetë dhe të asaj që vje. Po si kur të zbatonin atë që këshiloheshin, do t'i ishte më mirë për ta dhe do t'i përforcon të më shumë. Shumë njerës në këtë botë me ndojnë se po ja dalin, por në fakt, ata janë duke e humbur edhe këtë botë edhe tjetërën thjesht sepse ja kthein shpinën dinit të vërtet. Allahu thot: Fjalët e Zotit tënd janë plot të vërteta dhe plot të drejtë. Tregohuni mirnjohës kur punët ju shkojnë mirë. Lutuni shpesh në kohra rehatie, paqeje dhe mirçënie. Nga tiparet e besimtarit është se ai tregohet mirnjohës dhe i patundur A i e mprejh shi gjetën për para se të alëshoj nga harku, dhe i këthejet Allahut para se të kaplohet nga fatkeqësia. Të kundërtit e besimtarit në këtë pikpamje, janë mos besimtari i patur dhe muslimani i pamenduar. Kurani në tregon, e kur e godet njeri unë do dë një dëm, a i e lutë zotin e vetë duke kërkuar ndihmë vetëm prej ti, por kur a i i jep në dojnjë të mirë, a i e haron atë për të cilën i ju lut ati më parë dhe i përshkruan shok Allahut. Ndaj nëse me të vërtet kërkojmë shpëtim, duhet të qëndrojmë të patundur në lutjet dhe madhrimet tona për Allahun. Si që ka thënë imam me Halimi, që dhimi të luturit Allahut në kohra lektësish, është falenderimi i ti, madhërimi i ti dhe të njohurit ati të mirësive ndaj nesh, e një kohësisht kërkimi i udhërëfimit dhe ndihmës. Êshtë gjithashtu e rëndësishme të kërkoni falje për të metat tuaja. Sa do fort që të përpicheni, ju së mund të i përmbush plëtsisht të drejtat që ka Allahu ndaj jush. Kur të të pavë mëndë i këtyre të drejtave në një kohë kur s'keni shqetsime apo ndjeheni të sigurt, bijem në kategorin e të përmendurve në ajetin. Kur hipin në anije, ata i lutën sinqerisht Allahut, e kur a i shpëton ata në tokë, pashi, po ata i lutën idhujt. Shkërqimi kundrejtës këterës Agjensit e lajmeve në mbar botën njoftuan vetë e kryeministit francez gjatë sundimit të miteranit. Arsyeja e vetvrasjes ishte se gazetat franceze kishin hapur një fushat kundër kryeministrit, duke baltosur emrin dhe reputacionin e tij. Duke mos gjetur besim e vendprehje apo vend mbështetjeje, ai i dha fund jetës. Ky njeri i gjor, që kërkoi strehim në vetë shkatërrim, Nuk ishte i udhëzuar nga udhërëfimi hynor që është vullosur në ajetet e më poshme të kuranit famlartë. Ti mos u piklo për ta, e as mos u brengos për dredhit që thurin. Ata kur sesis mund t'ju sielin në dëmë, përveç në do një bezdisje Dhe ki durim dhe jasaj që të thonë, dhe që ndroju largë në mënyrë të matur. Ajo ndodhi sepse a i kish humbur dhe që larguar nga rruga e së vërtetës. Para të që Allahu e lan humbje, zdo të ketë u Disa propozojnë se gjdo personi mërzitur apo në gjendje të pafat, duhet të dalë në natyrë, të ullet pran lumit, të dëgjoj muzik, të shkoj për ski, të luaj shah apo tavull. Por muslimanët, pretendojnë për një kur që është shumë reale dhe efektive. Të ulen në gjamin kone e zanit për të përkujtuar Allahun, ti në nështrojnë caktimit të hynor e pastajt knaqen me të caktim. Dhe e një rëndësie po ka të madhe është vendosja e besimit të Allahu A nuk të hapëm gjoksin ty o Muhammed, Kto ishin fjalët që i zbritën të dërguarit të Allahut dhe ato u shpalosën në karakterin e tij. Mendja e tij ishte në paqe dhe shpirti i ti tij ishte i gëzuar. Ai ishte optimist dhe i afrueshëm. Ai u gjendej pran zemrave të njerëzve në një mënyrë të admirueshme. Ndonse ishte gjithmonë afër tyre dhe buzëqeshte, tek ai shihej për herë një sens dinjiteti dhe nderi por nga karakteri, a i ishte i përsosur dhe i pashoq. Me modesti të pazakond, a i luan me fëmijët dhe e mirë prist kra hapur mikun, sepse ishte vazhdimisht i knachur me favoret dhe të mirët e Allahut. Dështimi dhe pashpresa ishin krejt huaja për të. Për kundrazi, a i nëziste optimizm të mbarë dhe urente demonstrimin, shtirjen, dhe ekstravagancën. Mund të thuhet lehtë se pejgamberi ishte mishërimi i të gjitha tipareve të mësipërme. A i ishte fisnik në kuptimin e vërtet të fjales, sepse ishte për cjellë si një mesajit të vërtet, zotëruesi i parimeve fisnike, modeli dhe mësuesi i një umeti unik të bazuar në besim dhe ideologi, njëriu i familjes dhe i shoqërisë, dhe mbajtës i shumë virtyteve. A i pra ishte personi që i udhoqi njerëzit në lumëturi, u vëzues shembu. A jeti kuranor e portretizon qartatë. A i heq nga ata barën e rënd të tyre dhe prangat që ishin bita. Apo me fjalë të tjera, a i ishte, më shirë për të gjitha botratë dëshmuës, si harijgjë dhenës e qërtuës, dhe me urdrin e Allahut, thirës për në rrugën e ti dhe dhe pishtarë ndryquës. Ndërgjerat që i bje në ndesh mesajit islamit dhe mesajit të ti të thjesht për të ndjekur, është ekstravaganca e havarigjve, dhenja pas pasuris e materialistve dhe kotsie e adhuruësve të kësaj botët një ajet kuranor pohon. Mirë po Allahu i udhëzoj me mëshirën e ti ata që besuan të ke vërteta e asaj për të cilën ishin kundërshtuar. Dhe Allahu udhëzon atë që dëshiron aji.